Hej, shok dhe shok që mirë se vini në kanal temin, unë jam Avnori, po qka pjo ka thaj, ashtu kështu një qem Avnori, nëse je ri, ose je ri në kanal temin, lej një subscribe, ti bojna sa ma shpejt, 15.000 subscribe, cila e më kon 15.000, jo 50.000, se njën një theke, a jeti në men që të muj me arrit 50.000, s'kum tho 50.000, po 15.000, edhe, video fundit të Restory ka morë për mi 2500 lojka. A bën me dit a jeni normal? A bën me dit a jeni normal, a? Nëse i merë që kjo video 2000 lojka, i shkon ekstrem nice, a? I shkon të ekstrem nice. Nëse do një ma shumë Restory, veç lene në like, edhe nëse i merë që kjo video për mi 1500 ose 2000 lojka, a di që mëj me vazhdu që të serial. Edhe do është me thonë, kush ko qef gaming videos për meje, let ma bon subscribe krejt kanalin Noli Gëme ko kanali e emrin. Or linki qatina kanalit është krejt në description nalt. Bon e qatë kanal subscribe nëse e merë qaj kanal sot 1000 subscribe. Do më tho nëse i bon qaj kanal sot 1000 subscribe ka me qit një video këta o 5 online sot bile. Edhe do shta mi thonë, po më vy një baner edhe një logo i rinj për kanal temin. Do më thonë për Avnor. Me shkon ti për fort nëse ma bën nëj designer një baner edhe një logo. E kisha qitë bile edhe linku në atina tani në description gjithë. Ok. Sot ka një real story. Qysh qka ka ndohë me një farqike. Ok, kjo ka ndohë para 6 ose 7 muje, nuk e di, nuk jam shumë i sigurt. Amo, u mura vesh me ato se atëherën para 8 muje, qështu 6 muje, 7 muje, gjithë i kum nëzo fema qështu të qysh me Instagram. Ja ku mor numrin edhe shkrysh, kur i kum shkru haj, ma ka bon haj me zemër. Se di as vetë pse amon është. Tani shkrysha me ton dhe dikur e latëm me mu taku. Unë banoj, nuk është qytet ku banoj është ma shumë Katun Gjermani, po qytetin e kena 2 minuta me kërë, a 1 minut me kërë larg, me bus 4 minuta e me kom 15 minuta që shtu e kena qytetin larg. Nejse të, ajo po banoj banon një katun tjetër, dhe i sa të vjen për qështë nga katunit, bon qështu me bus 30 minuta, okej? E tani ajo i shorë për një shoqe këtu, më tha, kam një shoqe, jom të orë të një shoqe në qatë katun ku banon ti, nëjse në qatë emër ku banoj one. Tani thash unë, okej, nice, unë e që s'kisha nerva me dollë me to, amo ajo tani ma boni, anë ja dollëm jashtë sot pro, unë ja bona, okej, pse ju, se për një me më pëjqeke, pa, kështu, se u shike e bu. Nejse, tani dolla me to, edhe dollë më bëjke gjithë, ej, a din qka, unë nuk puvi me ty, po për ju për qili jashtë, okej? Do më thok e ka lujt detektivin aj. Aj të nejt në stop jashtë. Shok të shok që të nejt aj në stop jashtë edhe të nga këshyr njeve, të ullë në maskiri, të nga këshyr. Zdi pse e ka bo që to, amo e ka bo. Nuk e di as vet pse e ka bo. Nashta i kum thone, lej se po du me doll vet me to, ju me ty. Nejse, muni me kuptu pse. Edhe tani që ka ndohë po, kur ju më zatjet me ta, shok dhe shok që shkje në bo. Ajo ka pos një sikes në ngull. Okej, unë jam ajo, qëtash. Qëtu Avnori që pjanë gjiti qështu, adem. Për një me qështu ka ongër sikes. Sikes ka ongër për një me qështu. Zdia ka bo me i noti, amo për një me, qështu ka ongër si keza. Për një me, nuk e di as vet pse, nejse. Kur se kum po as një qik që hanë qështu dyner, ose pizza, ose si kez, ose haribu, ose dishka tjera. Kur se kum po që hanë qështu,
Nejse të tani une kështë thash ani hajt në këshur sha tjetër herë me nëzo pas i kiza, sholla s'ka tani si kiza. Nejse të i na dollë dytë të herë, tash 3 takime kena bo dhe tani ka ndodhë diçka ekstrem. Okej? Dytë në takim i na dollë, tani s'ka po si kesh, unë thash, o pështu va bre, pa din që ka bo në dytë në takim. Dytë në takim o orë me një shuqe. Really? Pse orë me një shuqe, ose shuqen e vete kishtë taku në bus e për qëta, s'ka dosh me lan vetë. Qështu fake, po ka rejt shukë dhe shuqe, o orë thjesht me shuqe, s'ka dosh me orë me shuqe. Po okej, sot mani, nëse ka, adin, s'ka dosh me nejt vetë me mu, okej, s'osh problem se moj me kuptu se është qikë. Tani në tretin takim, i na doll vetë, amo di qysh tepër më ka orë që kjo qikë diçka që s'osh në regull. Për një me nuk është në regull, s'di pse veç mu m'dollin që se sene, s'di pse veç mu m'dollin që se sene. Amo fjesht, më ka orë di qysh tepër keq, edhe tani që ka ndoll tani. Ju më shku në shpi, kur e kena kryj takimin në tret, edhe ju në shpi, po ju më shku të Doni. Doni më ka thonë, he, që ka bone, që qatë dit, që ajo kon e pora dit që s'na ka përcila. Apo, porën dit që na ka përcil Doni, jena kon që shina kon të jec, ajo nuk e në që ke Donin, kush është Donin, për sham edhe me po Donin se kesh di që o të na përcila, din, të na bo sokin pak. Po unë apet, ju munu për mos me po kjo Donin, se nëse bona unë diçka me ton, tani e din që na ka përcil atëherë Doni, e unë s'këm ka zu kur gjon. Tani e kapsha qështu, ato, edhe kur u kon Doni që atë, ajo se ka po halo, unë e shisha kështu, aj budalla të nejvi qështu, kër e ku më këthy qështu shpejta, takin e for, edhe kum ne kështu, ka zëma diçka, s'di qka thejsha, ne ishe dhe tani u ik Doni, ama mas takimi tret ju më shku të Doni, edhe kum nejt. Doni më bojnë hetë që shke. Unë e shështu, zdi vëllojnë, takimi por u konë ashtu shu katastrofal, takimi dyt, edhe takimi dyt u konë katastrofal, e takimi tret u konë okej, amo diqysh, s'po dja ako seriosisht, se diqysh e këmë hetu, zemra më ka thonë diqysh, e që kjo qik nuk është në regull dishka. Zdi pse, anë qatë dit për një me që kjo ka ndodhë, falenderit zot që më ka thonë që ato, E tani, ju më hinë në Instagram, e këmë qenë një fake account. Doni kështu, he, që ka po bon, unë kështu. Doni është bili në Ferizaj për 2 java, 3 java, nuk e din, Kosovë, po do me bo pushim. Nejse, unë kështu, po du me qenë një fake account. A i kështu, he, pse? Unë kështu, me qëtë fake account du me shkrua soj, nëse, di qysh, Fill zemra më ka qu në porën herë, edhe të qysh në takimet të qysh jo seriosisht mi mor. Tani të shkru me to, i kum shkru haj me zemër, aje ma ka qu haj me zemër. E tani shkrujsha unë kështu, a dolum në dete, kështu. Njëherë shkrujta normal se njëri, e tani mas një ure gjyse, shkruva, hajde a dolum. Normal, njeri normal nuk e vet një qik mas një ure, qkrume, a dolum jashtë, po mas një ove, që shtu t'i shka. Ajo, mas një ure ka thonë po, kur ki ku, a mu e shtibili me orë të une. Nejse, ajo kish pas qef më taku me shumë djem, okej, tani e kum pas screenshot, ja kum qasën atë qikes. Unë jam budol se u dup dishka tjetër me bo, u dup me vazhdu bizetën, a më në është që me bo, e këm bo screenshot, ja këm qua sajna qikës edhe i këm tho, qau. Thjesht qau i këm tho. Edhe ajo kështu, unë e kështu, aspen gjatë qeti, no, ajo kështu, po, pikujti të në gjofti këtë gjollë, se për një me, e këm bo qatë fejka kon ti për mirë, edhe qatë fejka kon të halo për durit për qika. Ma mirë, tani e di, kështu 100%. Nej, se du të me pas pak besim ma më nështë. Kështu që ja ka njës, kështu të thë, kuku më falë,
për një me, unë falë, zboj mo kur kësi sene, unë falë shatë, se kështu ma pajke, unë kështu, qa po më thu shatë, në asë bashkë nuk jena. E tani ma pajke, unë falë, bre, kam orët e tje dhe kam e ta shpegu krejt. E tani s'ka mujt 4 në takim me ordhë, se adin që e kom vetë në 3 në takim, anë a dalëm mas nisrit. Ajo kështu, jo se më profi së më lenë se kam nejt një orë ma shumë, adin se kom ba zhurë me që se sena, adin. Unë s'më isha heq me besu, edhe tani i thash, edhe që kjo re nuk ono, po, a i kështu hajdet në shkollë teme, vete profin tem, vete bane, kështu, ashtu, kështu, ku më ka shku njerëva shumë, tani i thash, hajde pro ti në shkollë teme, edhe fullum, okej? Për e vesë këm dosh të që me full me ta, veç nëse vjen, me ta të më ku pojo për bje. Amo tani së ardhë heq, se ka kuptu që s'po kam zdukur gjonë për ti, përsojna, thjesht nuk e kam mërë seriosisht, edhe une e kum hetu shëqër, edhe ja kum ros une para se ma ros ajo mu. Okej? Zdja për kuptoni, amo ja kum ros para se ma ros ajo mu. Qështu du të me konë krejt ju. Do më thonë nëse rejtoni një njeri që, ose një njeri, ose një burë, ose një gru, e rejtoni që po donë se s'është që ju murë seriosisht, edhe ju mos i merë një seriosisht që njerëzi se kanë, qësh me thonë për së pëti, si ju murë njëve seriosisht, edhe ju mos i marë një seriosisht, fjesht. Së për djesë që shme tha më noshë. Se kanë fitu di që shto aden. Nëjse, së është mirë. Që kjo ke video që ke rystori, ke thjesht një rystori pak ma normal së sa tjirat. A mo shoda kam ju pëlqia për capet, nësi ju pëlqen, lejnë një share, edhe bone krejt hashtag. Hashtag s'po di bre Karik. Se se të i bo videot më me Karik bile. Bën hashtag Karik. Tani e di që këni këshur dhe në fund. Okej, që kjo vjen në fillim. Desh ta mi u thonë se nuk ju më shkun dit linje të sojna qike, se thjesht s'kom pos qef me shku të dikush që më ka rejt, edhe që ka rejt nëmë në vetë. Që kjo kom, pse se më shku të ajo. Shumë njerëzi më kanë thonë, ose shumë fonca më kanë thonë në komente me shku të ditlindja, po nuk ju më shku. Ju më shku, veç, ju më shku edhe ku më thonë, alles gute zum Geburtstag, inshallah, edhe 100 vjetë që se sena, adin, ja jo pa dorën edhe nëmë në zëtë thash, unë falë, ama për një mes kam ku sot heq se i kam do termine në rata os tja bona. Do me tha, u duf me rejt qëto se për në mes këm pos qore heq. Nejse të qa me bo, që kjo ke video, inshallah ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy, amo qatos që thash në fund speqasis që më fillim, po e shkruj komite që kom qitë. Që kjo ke video, inshallah ju ka pëlqy, nëse ka pëlqy lejnë një like edhe një subscribe, peace e keni ju dua shumë.